Dalin detajet se si u planifikuar vrasja e Liridona Ademajt. E dim që ngjarja e ndodhur disa ditë më parë në Kosovë kanë troditur mjaft të vendin në datë 29 nëntor, rreth orës 8:25 të mbrëmjes, Liridona Ademaj është vrarë. Por si ka ndodhur ngjarja si është planifikuar? Ato udhëtonin në një makinë, Liridona me bashkëshortin dhe dy djemtë e saj ku makina si jepte Naim Urseli, ajo ishte sigurisht në vend të parë dhe dy djemtë që ndronin brenda në vetur pas. Më pas, autorët e krimit të cilët i kanë prerë rrugën pikërisht në një rrugëqore e cila nuk kishte kamera sigurie, të janë deklarate që ka dhënë vetë Naim Urseli në polici, është treguar se personat të armatosur dhe me maske kanë kërcënuar Naimin për sendet me vlerë dhe ai ka arritur të dalë nga vetura të shpëtoj dy djemtë e tij dhe jo Liridonën. Sigurisht që kjo deklaratë e Naim Urselit nuk është besuar nga policia, nga mediat, nuk është besuar nga prokuroria në ato momente dhe sigurisht është menduar që të mos tregohet automatikisht direkt, por është menduar që të jepen pak më vonë të gjitha ngjarjet e një pasnjëshme. Se si mundi Naim Urseli në ato pak sekonda të dilte nga vetura, ku personat ishin të armatosur dhe të merrte vetëm dy djemtë e tij, pra të kishte mundësi të dilte nga makina, të shkonte pas, të tërhiqte djemtë dhe të linte gruan e tij, është diçka që nuk e ka besuar dot askush deri më tani dhe kjo ka qenë e mirë planifikuar nga ana e tij, por jo çdo gjë shkoi deri në fund siç ai dëshironte, sepse ai më njëherë në varrimin e Liridonës u arrestua nga policia bashkë me bashkëpunëtorin i cili është urdhëruar nga Naimi dhe ka marrë 30.000 euro për vrasjen e saj.